Një mega operacion është finalizuar nga prokuria posaçme dhe nga policia ku janë goditur zyrtar të lartë dhe biznesmen. SPA ka vënë pranga Ultion Bistrin, i cili deri para pak ditësh ishte kreu i forcave operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Pas largimit të tij nga ky post, Bistri u emërua specialist në drejtorinë e krimeve, e ndërsa më herët ai ka mbajtur dhe pozicione të tjera të larta, si shef komisariati në Tiranë, drejtor në Durrës, Lezhë e të tjerë. Në pranga ka rënë gjithashtu dhe drejtuesi i prokurisë së Kuksit Xhevahir Lita, si dhe biznesmeni i lojrave të fatit dhe të ndërtimit Pëllum Gjoka. Pas hetimeve janë arrestuar gjithashtu dhe antari bandës së Bajrave në Shkodër, Asmer Bilali, ishte efektivi Ardit Hasanbegaj dhe Edmond Preka, ky i fundit shoqërues i biznesmeni Gjoka. Burime bëjnë të ditur se janë mbi 15 urdhër arreste të firmosura, por deri tani janë ekzekutuar vetëm 6. Disa prej të kërkuarve rezultojnë të jenë jashtë vendit, mësoj gjithashtu se në listën e të kërkuarve janë dhe antarët e familjes Bajri në Shkodër. Ndërkohë janë sekuestruar armë dhe municione si dhe provat e tjera materiale. Në kuadër të këtij operacioni, policia ka zbarkuar dhe në banesën e mbretit të lojrave të fatit Ervis Martinaj. Ky i fundit prej më shumë se një viti rezulton i zhdukur. Mësohet se SPA ka lëshuar një urdhër të dytë arrestimi për Martinajn, pas atij të lëshuar më herët në kuadër të operacionit Plumbi i Art. Në kërkim është shpallur gjithashtu dhe miku i Martinajt, Elion Hato, i cili ishte i përfshirë në masakrën në zonën e Ishbllokut. Burime bëjnë me dije se Hato në bashkëpunim me ishte efektivin Hasanbegaj, i cili më herët ka qenë me detyrë në Shkodër, kishin lidhje me grupet kriminale dhe kanë siguruar mjete për të vrarë Dorian Zulin dhe Ibrahim Licin, kundështar të Bajrave. Në dosje thuaj gjithashtu se Ervis Martinaj bashkë me Behar Bajrin, Pëllum Gjokën dhe Edmond Prekën janë të përfshirë në vrasjen e Gjindojit në vitin 2020 në zonën e Vau të Dejës. Ish zyrtari i lartë i policisë Olton Bistri akuzohet për shpërdorim detyre pasi dyshohet se kanë nxjerrë aktet sekrete. E sa i takon prokurorit Xhevahir Lita, ky i fundit akuzohet se në kohën që ka qenë me detyrë në Shkodër, ka mbyllur dosjet për ngjarjet ku ishin të përfshirë bandat kriminale.